Mirtita, mirë dhe mirë kesha të kanalit të YouTube të ti. Sot për të regoj këto bëzulykun që përra për një fëmijë të vogël dhe i kam vënë këto kopsat, këto ku janë vrimat i kam vënë kopsat. Mund t'i bëni dhe mbushje me në një ngjyrë tjetër, një ngjyrë të bardhë për shumë që i shkon, por në i vura këto ruazat e vogla sepse shkojnë më shumë. I kam bënë një kops këtu. Ja dhe kjo vrima ku do mbërthehet bëzyliku. Ja. Ja ta mbërthejmë tani. Ja dhe mbërthyer. Sekond, ja. Këtë që ka dalë këtë qikë shumë, do t'ja presi qikë se është bërë qikësi e madhe kjo gondxë. Në kjo më bërstyve. Si duket. Më në kush do që ta bëjë, si bëjë të kjo bëzulyku, unë e kam shpjeguar të videot që i kam edhur aty dhe në qofë se nuk e kupton do një modelin se si është bërë, mund të kontaktoj me mua në kanalin YouTube duke lërë komente. Faleminderit shumë që ndihni kanalin YouTube tim, dhe ju falenderoj për shikimet, dhe ju lutem mos harroni të bëni një pëlqim, sepse më ndihmoni. Faleminderit dhe miru takofshim në video të tjera.